Do të tani, dojë të regoj një prallë të vërtetës. Na ishte njerë një djallë, deli djallë, që punon dhe në fshatë me lopët në stallë. Erë një ditë e na u mërzitë. E na u nisë në kurbet në Gjermani, Zvicër e shtetë më shtetë. Fshatë me Cadillac a Chevrolet, se dhja zvet, po ne se ju tojë të tani të vet. Thank you.
Ce vrea să-l babe? Ciumcea? Chiza? Ai un mart chiege-n babe. Here we go. Hi. See you, Bob. See you, beer. Ulu. Apunove, beer. Po, Bob. Afitove. Yo, Bob. A mir. Po, psigar. Kputi mali, Bob. A sto, ha? A chatan? Ata që si lafë, Bob. Po që i të mërbirë? E shë si biviq. Biviq? E pse? Po më duhen do pare me shku deri në Zvicër. Ma ne të punoj atje, të këthem e t'i apë pra paret. U bo! Falë në nërëse, Bob. Hajt njësë. Ma ne aty të punoj e dëshis edhe paret e viqit edhe t'lopës. U bo! A bab! A bab! Pse? Nduhen pare me shku në Zvicër, pastaj të popile pare të shpis. Aaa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